dhe dolam televizor dhe tregova hallin tim, shqetësimin tim për vete dhe për fëmin tim. Dhe kur pash veten aty, u ndjeva shumë keq. Dhe pastaj kam shku në spital. Shkova në spital, rrugës kur po vje nga spitali, merë në telefon dikush nga kryeministria, përgjigjet mami im, se unë isha smun, dhe i thot, turp të ketë, Manjola. Turp të ketë, Manjola. Unë nuk besoj se kam bërë turp, me kërku drejtën time dhe për fëmin tim, asë si gjë tjetër s'du. Vetëm du drejtën time, për vete dhe për fëmin tim dhe kaq. Oj, ishte thonë, Edi jam, Edi Roma jam, turp të ketë, Manjola, pra të që ka bërë sot. Pa unë isha e sëmur, isha me sërum, isha shumë keqë. Po ti isha në regull, do i thosha, unë nuk kam bërë e turp. Turpi boti që më lehe mu, më qove në deri këtë pikë. Sa të arri, edhe të shkojnë spital. Në është atë do që të vdese dhe onë dhe të bëhën të revitima të manë, edhe t'ja përshlirë djali tim. Ka që kisha.